Mihane. Ha. Ruje nusën se për mi basë e hirën e kosh. Iqë ti gajlë me skia. Që gajlë me skia. Dhe që mi kom gjithë se hirët në hama më gjithë kur jam martue. Apo nin. Edhe rigati si dvinë kjerët me qitë për bërë qetë. Po erdhen. Sali, erdhen e? Hajde. Koko. Për hajri. Hajr paq, hajr paq. Hajde me dadën karne. Nesë një muzikën. Dhe të fara dhejtë të kalive. Ma bëzemër. Shëtë të mbajty se kështë. Masa veç hatri nanës bëzemër e kam se me kushtë në pyyti. E hatri e ma, ka këtu hatër se ma. Okej, unë falë, e. Lutëm. Hajtë vëzme, vëzme që të cigare se. Shëtë. Oja moru moru Mine do njone Shëtë. Oja moru moru Dole për veç pak se qështu atje në... Ku, ku mi anë është këmë peska gjithë që ty më ka prunusën me zinë, mëri... Po e nëmë otër jemlë, se qështu në Amerikë e kanë atje. Qështu me në Amerikë? Më resë për djenarë e kështu shkejbë, a? Zbrala i lisha dhe në te kuku. Kuku, a për një një shkëmë të dha, shka ti... Po e nëmë... Më i nëmë... Otër jemlë, njerë, lirë, njerë, këtë fatë unë A, një hajt, nesë një me dadën kalë një që që kini zënatë, hajde, hajde. Të më falë një se... E zja zjetë haune? Qka më bërë, qa po? Mërë anë mërë, se për hajtë zja zjetë... Dije, kaj dadje se dini. Mësë mërë zjetë e zja zjetë haune, nësot kina dorë, së më qërë e nusja e mirë. Mërë më dalë, si likë shtemë mërë se... Ja, nuk bërë... Shka me bërë, etë shë... Shkojnë atë një hotel e karë, një ju kreqë, që kini zanate që që këmë përme që ta sëtë mi. Lumja nana që ju ka, si binet që ta në. Kina me kolë për dorësëm. A ta hinin mrena? Kosh më hini mrena? Djolit. Për shka më hini mrena, vëmër hini a? Ko djoli zaval? Ku, ku pa hoqë ka hini mrena? Ku a hoqë a mi hane?
Shka për unë ti këto mi hanë e zeza. Zëtë ti dhe vërë. Kuku asa detet se këna mësu me djallin, kur gjon se këna mësu me qyqja, nuk di kur gjon djallin. Djallin është tejta gjamija, nuk di sen për veti, nuk di o qyqja, unë pas ka më mkërit me i dat. Edhe, me bami a shkel kjo kamen për paratina, e së nën kja të një kja gjeth për mi ta, si aja tjetër e pa të shkel kamen e para dhe gjeth për mi ta të një.